Dritë në errësirë. Lira ishte një vajzë e verbër që e donte jetën, pavarësisht errësirës ku jetonte. Një ditë, një djalë i panjohur filloi ta shoqëronte çdo mëngjes deri te shkolla, pa kërkuar asgjë në këmbim. Ajo i thoshte shpesh. Faleminderit që je sytë e mi. Ai qeshte dhe thoshte. Edhe ti je drita ime në këtë botë të zhurmshme. Pas disa muajsh, Lira iu nënshtrua një operacioni për të rifituar shikimin. Kur më në fund hapi sytë, donte të shihte djalin që e kishte ndihmuar gjithë atë kohë, por ai nuk erdhi. Pas shumë kërkimesh, më në fund e gjeti, ishte vetë i verbër. E kishte udhëhequr vetëm me zërin dhe kujdesin e tij. Mesazhi, Dritën më të madhe nuk e japin sytë, por zemra. Nëse do një histori me bazë reale ose një me më shumë detaje, më thuaj.